Për mu The Voice është një eksperiencë shumë e re. Unë deri tash nuk kam pas shumë eksperiencë në biznes të muzikës, kështu që është një fazë e jetës teme total e re. Faza e parë të audicionu u kanë e pabesueshme, por kjo e betejave është edhe ma e tash ja kom fillu me kuptu që jam në The Voice e nuk po du që nale tash. Kom marrë me një qëllim dhe po du që vazhdon. Kënga në fillim nuk e kom përjetu që mundet më kanë diçka që do t'jetë wow, ama me kohën jam pajtu me kangën edhe më flen. Është akustik dhe Hekurani është shumë djalë i mirë. Jemi njoftu dhe jemi tipi njëjtë, por si konkurrent është ai ban këngët e veta dhe është konkurrent i fort. Por une do të jap në maksimum, nuk do të dorëzona. Për të bërë subscribe në kanalin ton, klikoni këtu.